Rinaldo, përshëndetje. Cilat janë çështjet që mbajnë të ndara palët në tryezën e Këshillit Politik të Reformës Zgjedhore? Ashtu siç e thate edhe ju, Esmeralda, ditën e nesërme në orën 11 do të zhvillohet mbledhja e radhës e Këshillit Politik për Reformën Zgjedhore, ku do të diskutohen çështje të hedhura në tryezë për Reformën Zgjedhore. Deri tani kemi parë propozimet e Partisë Demokratike, por ende nuk ka një majoranca ende nuk është shprehur për këto propozime. Janë 9 propozime të Partisë Demokratike që fillojnë që nga numërimi, votimi, identifikimi elektronik edhe deri tek depolitizimi i administratës zgjedhore. Mbetet për të parë se cila do të jenë nesër propozimet e majorancës apo dakordësimet e saj me propozimet e Partisë Demokratike. Deri më tani është vetëm Partia Demokratike ajo që ka sjellë propozimet e veta për ndryshime në programin aktual, pra në depolitizimin e administratës dhe në mënyrën e votimit dhe numërimit, ndërsa majoranca ende nuk ka sjellë një draft të sajnë për reformën zgjedhore, kur mbeten edhe pak ditë nga përfundimi i afatit 31 maj të vendosur me dakordësi nga palët. Pra janë shumë çështje në të cilat palët ndahen dhe kanë rënë dakord parimisht vetëm në disa çështje të vogla që janë pothuajse të parëndësishme, siç është shtyrja e periudhës zgjedhore apo përfshirja e policisë në zgjedhje. Në fjalën e tij të mbajtur në parlament, në fakt u duk se nga Damian Gjiknuri, u duk se kishte një tërheqje, një hap pas në disa prej propozimeve në të cilat mbajnë larg palët. Mendoni se edhe pas kësaj ndërprerje, pas këtij tensionimi, pas ndërhyrjes ambasadores amerikane, palët do të arrinë të gjejnë konsensusin e duhur për ta përmbyllur këtë reformë, të paktën siç bazuar në rekomandimet e OSBE-s Odirit? Historia ka treguar, Esmeralda, që kur palët e gjejnë konsensusin, reformat mund të mbyllen shumë shpejt, por mbeten vetëm pak ditë, është më pak se një javë nga 31 maj dhe aktualisht në tryezë janë 9 propozime për të cilat majoranca ende nuk është shprehur. Pra duhet shprehet për këto 9 propozime të bien dakord ose jo, të sjellë propozimet e veta për përmirësimin e këtyre propozimeve. Kështu që unë e shoh të vështirë realizimin e reformës brenda afatit të 31 maj të vendosur me dakordësi nga palët. Gjithashtu në parlament, në fjalën që u cituat pak më sipër, zoti Gjiknuri u shpreh edhe për ndryshimin e sistemit. Sipas tij, nëse do të merrej në shqyrtim ndryshimin e sistemit, do të nevojitej një debat i gjerë kushtetues, do të duheshin ndryshime kushtetuese, për të cilat ajo u shpreh se nuk ka kohë dhe për t'u nënshtruar një debat i gjerë kushtetues në kushtet kur gjysma elektoratit sipas tij është në rrugë, pra nuk është në parlament, duket e vështirë dhe debati kushtetues për ndryshimin e sistemit zgjedhor sipas tij duhet të bëhet në një moment të dytë dhe aktualisht duhet që të adresohen rekomandimet ose BEODIR-it për zgjedhjet e fundit. Mirë, Rinaldo, faleminderit atëherë për këtë informacion që përcolle në studio.